Gjeti po shtë aty, po shtë... Ka, ka, qërë që si skateboard të vëzitë. Po kesh ka mirë. Unë jam perfekt. Së përshoj muzik? Qeni! Qeni! Mirdan, veç zosh! Qip! Qeni sa të kërkon? Skps! Snowy! Snowy! Meq kërkë. Po! Hugo! Qeni! Pusha! Qanë në lavanderi, qanë në lavanderi. Unë o kënoqa, më ka zonë pipi në goj. Vetëm beshtyri dhe shabdi. Linda, unë e shqipja mas mire. Shqipja për shtetë pol qef. Ja, ja, ka një mohoj, ka një ngriva je. Ku pëshkën? Ardiana, pelida ta shutova. Qërë s'ka zonë, bre? Ose pull. O, ajo. Okej. A ishu që ishtë ajo që e bënë? E di atë? Vëllai Madh, silin i qenin Santianës. Ua, pëse e kujtuat.